Të djelen në mbrëmje do të vendoset nëse do të kthejë në zënësit në shkolla apo do të vazhdojt greva. Kështu tha kryetari sindikatit e arsimi qkencës dhe kulturës, Jakim Nedelkov, pas mbledhjes që pati me qeverin. Nedelkov bëri të ditur se ekzekutivi gjatë takimit, ka prezentuar argumente, por nuk ka dalur me propozim konkret për rritjen e pagës minimale. Fatke të si shtende nuk mundem në publik të dal me vendim përfundimtar se të është propozuar dhe kjendrimin ton nëse pranojmë ose jo. Gjatë ditës, këshili sa shku do të punoj dhe të shtunën dhe të djelen, antarët tanë do të informojnë për përfundimet që do të imer këshili, kështu që deri të djelen në mbrëmbje do të dihet. Nga qeveria thonë se së bashku me sashkun, gjatë fundjavës do të mbeti në komunikim të vazhdueshëm për të gjetur zhidhjet të përbashkët reciproke të pranueshme dhe me dignitet, për rritjet të caktuar të pagave në arsim dhe dukim parashkullor dhe për kujdes. Në takim në qeveri në mënyrë përlotësuese u bisedua që menje të filojt me dialogun gjithë për fshirës, me pjesë marja aktive të sindikatës, për zgjidhjet të përhershme të rritje së vazhdueshme të pagave. Kryministi Dimitar Kovacevski është i hapur për dialog për arritjen e sistemit për rritjen e pagave që nuk do tjeti kushtizuar nga greva. Nga qeveria së qërnojnë se janë të akurduar që në ditët e ardhshme të përcaktuot për qingja për rritjen e pagës, që do të, të planifikuot dhe do të, të realizot me rebalancin e bugjetit, pas të cilës në zënës në garsim i filor dhe i mesëm. Nga dita e hëndo të këthejnë në bankat shkullore, ndërsa fëmin nga edukimi para shkullor dhe për kujdes në kopshte.